Abdullah Hoti, cili pretendon të jetë doktor i ekonomisë, thotë do të arris buxhetin në 5 miliardë. Buxheti i Kosovës është 1.7 miliardë. Dhe kalkulimi i shtabit ton zgjedhor, i ekonomistëve, ekspertëve të lëmis, thotë se për të arritur buxhetin në 5 miliardë, ne duhet të kemi zhvillim ekonomik së paku 30% në vit. Dhe janë dy shtetet më të forta të 30 viteve të fundit në ekonomi, të cilat kanë arritur një zhvillim ekonomik më të madh në botë, ajo është Kina dhe Turqia. Dhe ato nuk kanë pasur zhvillim mbi 10%.